Pas takimit në Peshkopi, lideri i Partisë Demokratike Luizin Basha u prit me entuziazëm edhe nga banorët e Maqedarës, ku edhe këtu ai foli keq për qeverisin e Partisë Socialiste, duke kërkuar që më 25 prill të votojnë për të larguar të keqen që na ka zaptuar. E entuziazëm, e pensim, të bëllatëm! Në fshatin më të largët, ta qojmë shtëpi më shtëpi, familje më familje, të të gjithë të pojë, e shtetës rrugër e gjithimi, e gjitha ta që të tek vitë me rrallë, u kërruzëm, u gjullëzuar, e unë për gjithimin të bëjë të Duke vijuar radhën e tij të takimeve, ajo nispër në qytetin e Buqizës, i shoqëruar nga mjaft simpatizantë të tij dhe qytetarë të ndryshëm. Edhe këtu ai mbajti një fjalim ku përmendi premtimet e pambajtura në këto 8 vite qeverisje të rilindjes, duke varfëruar e dëbuar shqiptarët nga vendi. Që i kanë varfëruar njerëzit, që i kanë bërë të harrojnë shpresën, që ka larguar mira të rinj nga vendi, dhe që ka zhytur Shqiprin në një nga krizat më të thella ekonomike që ka njohur ndo njëherë. Pra nga 25 prilli është një ditë, jo për politikën, por për njerëzit, për qytetarët, për popullin, për ndryshimin. Por është 25 prilli një ditë për minatorët e Buqizës. A është 25 prilli dita e ndryshimit? Për mira banorë të këti qyteti dhe qytetëve tjera që e kalojnë gjysmën e ditës në në tokë. A është 25 prilli njësoj si këto 8 vite? Vazhdim i gënjeshtrave, i premtimeve të pambajtura, i pagave të pamjaftueshme për të mbajtur familjet. Në përfundim të vizitës së tij në Buqizë, ai u takua me një grup minatorësh, ku dhe diskutoi me ta për statusin e minatorit, që ju premtoi se kemi në programin ton këtë status të munguar. Nuk është kur shumë për ta përsëritur ndjesën, ndonëse nuk është koha tani, se tani po vjen koha për një vendim. Por duhet ta dini që në mënyrë të përsëritur, naftarëve dhe minatorëve, unë ju kam kërkuar ndjesë për faktin që gjatë kohës që qeverisin nuk arritëm të miratonim atë status. Sot ka ardhur një moment tjetër. Vetëm dy javë në ndajnë nga një vendimarje. Ndo është ta më rëndësishmja që nga dyshimi sistemi, që nga ardhja demokracisë. Vendimarja më rëndësishme që nga 92-shi. Do vazhdojmë prapë edhe 4 vjetë tjera, kështu si që kemi qenë 8 vjetë, ju të mbetur në galeri në tokë me të njëtat kushte, me të njëtat paga, në terror, në shtypje, pas një mbrojtje nga shteti, përkundëzi me talje, me denigrim, me arrogancë, me ortakrinë e hapur dhe të fshehur të shtetit, me ata që u shfrytëzojnë deri në palc, apo do të ndryshoni? Qose do të ndryshojmë, atëherë e vetmja rrugë është votoni për Partinë Demokratike. Rrugë tjetër nuk ka. Ndaj dhe ftesa ime ndaj gjithë minatorëve shqiptarë është hidhni hapin e bashkimit me Partinë Demokratike me programin tonë. Detyra jonë është e qartë. Në rastin tuaj, kristal e qartë. Garantojmë të drejtat tuaja minimale si që kanë kolegët tuaj në Europë. Statusin e minatorit si pas parimeve dhe normave europiane. Kjo është detyra ime, kjo është detyra e ekipit tonë. Faleminderit. Ne këtë detyrë do ta bëjmë. Ne do ta bëjmë. Ne do ta bëjmë. Thank you.